Jemi ato etapat kur jemi detyruar me veprue, sak edhe në kohë, për çka janë obligimet tona që lidhen me investimet për Kosovën e Re, edhe që është një njënja pej aty në punëve kryesore për ne që është miniera e Re. I kësha propozu që ju që jeni kompetent, ju që jeni të ngarkuar me përgjegjësi, të ndihmoni qeverinë e vendit me veprimet e juaja, mbas kompetencave që i keni, që punë për minierën ndodhi në kohë, nikosisht na jep një çdo sugjerim, çdo këshillë, çdo pikpamje që vlerësoni të nevojshme që ta kemi në konsiderat në rastin e marrjeve vendimeve për veprimet që pasojnë. Tani unë e di që të ju ka ndodhë disa veprime që lidhen me përgjësit, me bard, me menajment, me tjera, dhe këtë sot nuk ju kom thirë për këtë temë, pra dhe nuk është tema e diskutimit, jo se nuk është e rëndësishme dhe jo se duhet na ta kemi edhe këte interes, por për shkak shumë rëthana në cilat po operoj që kryetar qeverie, edhe unë jam i forcuar pra që me nxon kohën, e ju lësë që fokusimin sot të ndihmoni veten venin e juj të ndihmoni projektin të rast Kosovën e Re, po duke në ndihmu që të fillojmë e të veprojmë e të ndodhë miniera e Re. Unë pëndale me kaq, për një fjallë të parë, e kësha lutë pashtu edhe ministrin Luka, edhe ministri të fokusohet vetëm këtë pjeshen që kam interes tani sekretari qeverisë, s'ka po mirë mu, edhe të nga tregon edhe ku jo mirë me e fjallën e dhe rave në fjallëve, në mënyrë që sot të adim sakt që ka të ndohë më atutje, nëse kom dilema në vendime, në vendimarje, të konsultohem me gjitha inqionet e vend, por të mos vënohem në implementim. Ju falem dhe gjithë. Falem dhe gjithë.